Dashuria dhe Ana kanë zënë vend, siç mund të ta shikoni, pikërisht për të bërë atë masazhin me cilën ju premtuan në fund të pjesës së parë të emisionit. Kemi marrë masat, veshja e duhur e dashurisë, siç na ka thënë Ana. Mund t'ju ndërpresim vetëm një moment të shkurtër, Ana, tani t'na prezantoni për masazhin dhe atë që do të ndodhi? Patjetër. Ky është një moment shumë i bukur, në momentin që na shkëputët, e bëra lidhjen me bisedën e parë dhe në mendimin tim, çfarë do të keqë që kemi energjitë në ambientin që na në rrethon, që ta bëjmë më të bukur atë, ne duhet të pastrojmë shpirtin ton. Domthon, unë po meditoja sa bukur është një bregdet. Unë po meditoja sa dashuri të bukura do kishim mes nesh. Përkoj dhe me emrin e dashurisë, kështu që unë ju jap këshill që të gjithëve të japim dashuri për njëri tjetrin, të japim gjendjen tonë shpirtërore me dashuri, por dhe me natyrën. Natyra krijuar për ne dhe ne për natyrën. Kështu që pata fatin e madh dhe të mrekullueshëm që ju mëftuat në kanalin tuaj të shpreh këtë gjën e bukur, ta marrim jetën siç e duam. Kur duam të krijojmë një familje, sa me dashuri e marrim atë, që të fejohemi, të martohemi, të krijojmë një familje dhe kam parë, jeta ju thoni është e vështirë. No, jeta aty fillon. Jeta aty është e bukur me shpirtin ton. Nëse ne kemi po krijojmë një fëmijë në familje, ne duhet ta ruajmë gjithmonë dashurinë, siç e ndëruam ta sillnim në jetë atë. Kjo është ajo që unë dua të më shoj më shumë, duke qenë në brenda vetes tonë të pastër, të dashur, dhe mjedisin do ta shihojmë me atë sensibilitet, me atë përkujdesje, si për këdhelin fëmijën ton kur lind, në edhe kur dalim jashtë, jo të shikojmë vetëm shtëpinë tonë ta pastrojmë, shkallën, komshien, oborin dhe parkun që na rrethon. Ne duhet ta bëjmë atë më të bukur. Ana, ndërkohë në fund të pjesës parë unë po e ngacmoja pak dashurinë se doja të dija për linjat e saj, kujdeset, sa kujdeset, i ka origjinale bio apo nuk i ka, ka celulit, nuk ka celulit, një mis me tre kurora, doa na e zbulosh ti pak të gjëra tani përmes masazhit tënd. Okej, unë, atë që unë shoh gjithmonë do të shikojmë shpirtin e bukur dhe ne kur kemi një shpirt të bukur pasqyrojmë dhe një postur të bukur. Të dashuria, do t'i them pak të meta të dashurim, nuk të ngelet hatri, dua një postur më të bukur, dua një përgatitje fizike më të mirë, dua që të punosh pak me gjendjen tënde shpirtërore, se unë pak më parë ju thatë që unë jam vetëm, vetëm të mos ma gënjeni, mos ma thoni që je vetëm. Ja, unë nuk shoh vetëm këtu. Nuk shoh vetëm. Sepse po t'ishe vetëm, çakra e fundit, çakra e 7, do ishte e blokuar dhe unë këtë shoh të blokuar. Dhe kjo pjesë. Fillojnë janë 7 çakra, që fillojnë marrjen energjisë dhe përfundimi është te pika gjenetale. Çakra e 7. Të du t'a marrim shumë seriosisht. I solëm në jetë fëmijet në përmjet seksit. Kjo nuk është fjallë e rëndë për t'a thënë këtë. Si që sielim, ashtu duhet t'a mbajmë. Asë një nuk të humbim shpresat dhe jetën. Tani që ta kuptojnë ti përmes masazhit apo vetëm përmes shikimit mund të kuptosh nëse kemi kryer marrëdhënie apo jo? Patjetër. Patjetër. Mos më thuaj edhe kohën kur. Do t'jap shembull, po shikoni murgeshat, nuk dua të jem me se si jam me kundra këtyre, po shikosh, ato kanë një fytyrë të zbehtë. Ato janë të trishtuara. Kurse jeta zhvillim, ne jemi kështu, ndërtojmë një familje të bukur dhe bëjmë një krijesë të bukur. Dhe ne kështu duhet ta shikojmë dhe jetën e përditshme. Nuk duhet të lodhemi asnjëherë me jetën që kemi. Ta bëjmë të bukur me familjen, dashurinë ta adhurojmë te familja, jo te problemet që kemi jashtë në punë. Ne duhet dashurinë aty ta japim, prandaj e krijuam me dashuri. Tani kjo ka dhe emrin dashuria. Po, pra, po nuk në një moment tjetër unë do të flisja nga afër me dashurinë, duhet të japësh më dashuri shpirtit tënd. Do t'i japësh më dashuri vleras jetës tënde, shumë bukur që ishe sensibilizuar, po mua nuk më pëlqeu të jem reale, se do t'jem, ju nuk pas që ju të reguat aty që unë jam këtu për natyrën, nuk pas për linjat e tua që ti mundosh, po të themi të vërtet, ti nuk i ke dhe do t'i pasirosh si kur i ke. Nuk të vjen keq, po t'i them këto. Unë t'i bëj këto ty që t'i bësh gjërat më të bukura, më të mira, që të marrësh këshillat tua, Ana. Si mund të bëj një trup më të bukur? Si mund të bëj një shpirt më të bukur? Dhe si mund t'i ndihmoj këta njerëz dhe veten ton për të natyrë të bukur? Nuk e di, a shikoni pamjen këtu sa e qetë është këtu? Unë i solla natyrën këtu.
E improvisuam. Po, tani pse pse nuk të duket një trup dash i bukur. Nga postura që më qëndron, nuk është marrë me gjimnastik. Duhet të mësojmë vetëm një gjë. Unë kam dëshirë dhe do ta bëjmë më tej atë për posturën e fëmijëve që në moshën 1 vjeç, që mos them që në vjeçkor fillon të kapin majat e gishave. Prindit duhet të dinë sa ushtrime të bëjmë për fëmijët. Bashkë me ata dhe vetë prindrit. Nëse ne nuk kemi një posturë të mirë, nuk kemi një balancë të mirë të trupit. Nuk kemi një mendje të fortë që të kemi një trup të shëndetshëm. Shumë mirë. Për fëmijët unë do të ftoj një herë tjetër që të flasim specifikisht për ata. Tani të kthehemi te dashuria 27 vjeç. Te dashuria 27 vjeç, dashuria e ka krijuar te mendimi i saj, ndërsa trupi nuk i përgjigjet për atë çfarë donte ajo të thoshte. Po shof me pjesën e punës, por unë do punoj dhe do të shifte një moment tjetër, dashuria do jetë më me dashuri, nuk do jetë vetëm. Edhe do pastrojmë energjit. Shumë mirë, ja nisim. Okay. Unë do të jap një shembull tani, që quhet Thai massage dhe do punoj dhe pak stretching për të rregulluar ekuilibrin dhe ju do ta shikoni vetë kur unë të shtri dashurinë, ju do shikoni, do më thoni, a është drejt postura, ju do më thoni dhe unë pas pak kushtrimesh, do arrim që mund të bëjmë një spostim. Shumë mirë. Kjo nuk është vetëm fizika, por është dhe energjia. Faleminderit që do më ndihni. Faleminderit ty, tani çfarë duhet bëj dashuria? Po. Do të shtrihesh dashurin, do të largosh jastekun e tërë gjitha. Okej? Okej. Lëshoj poshtë, lëshoj poshtë. Përqendrohu sa më drejt. Mendoj trupin tonë të drejt. Bashkoj të dyja këmbët. Mund të vini këtu, ta shikoni? Ja, po vi. A ju duket drejt dashuria? Ja. A tani po. Nëse unë do ta çoj dashurin këtu ku është drejt, u shëmëruat e trupi. Çfarë tregon kjo? Tregon që ne duhet të rregullojmë çik posturën e dashurisë. Që ta përfaqësoj atë bukurinë që do të jam. Le ta ndihmojmë. Jemi gati? Do të ndihmosh? Okej. Fillaj. Ti çfarë je duke bërë tani, Ana? Unë tani po ndihmoj indet muskujt që t'u jap ekuilibër, t'u jap energji edhe forcë. Dhe të ndërtojmë dhe legenin. Si më ndjen dashur? Mirë. Kisha pas nevoj për masaj, pas gjithë këtyre seneve. Je lodhë shumë. Pas këtyre gjënave që jam lodhë, po. Edhe jam tani shumë falendëruse. Tani punoj për dashurin, edhe shof një defekt, do më thënë, gjuri dashuris nuk pusitet e gjitha. Do shta këto mund t'i edhe nga takat e larta që mbajmë. Unë duaj që du t'a shmangë, do më thënë, tani për 5 minuta unë do mundohem që ti ekuilibroj çik trupin, indet muskujt. Që këtu fillon shëndeti, se pasaj kemi probleme me dhimbje gjunjësh, okay? Posturën e keqe, dhimbjen e mesit, kemi probleme me skoliatrozën, mënyrën e qëndrimit që bëni në përpunë, në zyra, orë të gjata në këmbë, takat e larta shumor, nuk e kam për ty. Okay. Shtrije këmë sa më drejt, dashuri. Në fakt, këma nuk duhet vi këtu. Unë do punoj pak dhe do arri sa mundem. Sepse ku duhet tjetë normalisht? Duhet tjetë këndi, kjo gjuri tjetë tu dhe kjo s'pej bëndot. Dhe kjo na e probleme të këgjuri dhe të shqylla kurizore. Unë jam gjithmonë të parandalojmë spoliatrozën, hernjën diskale, duke bërë ushtrime, not, gjimnastik dhe në ajer të pastër. Okej? Dhe unë kam fati që duha sjellë në Shqipëri këtë metodë, ndërse kam 27 vjetë dhe me këtë filozofi kam punuar, se është më efikase se të shkojmë tek një doktor, të parandalojmë problemin e shqyllës kurizore. Po tani unë që s'kuptoj është kjo, kjo është misme. Kjo është misme trekurora. Po të më vinin mua në panel, unë nuk ta kisha zgjedhur mis. Ashtu? Po, patjetër. Po bukurie trekurora ti. Nuk do të kishte zgjedhur. Bukurie ndjen dhimbje? Jo. Unë e kam kënaqësi që kam këtë dhe edhe që po bëj masazh te kjo. Se kë ka e veçantë. Po pa tjetër se ne nuk e morëm kod, është një nga emrat më të mirë në Tiranë. Ne sigurisht nuk e morëm kod, po tani një mis me këtë posturë që po thot Ana, nuk e di unë.
Ndërsa unë punoj, shof që postura vjen. Lëviz. Dhe ju e shifni vetë. Dhe unë do të ndihmoj dhe i premtoj që kjo në qovë se vjenë më viziton, do vi një moment tjetë të tregoj trupin akoma të bukur. Do të mendojmë njëherë për trupin tonë, mirë mbajtjen e trupit tonë, do të kemi energji dhe forcë për çka ne na rrethon. Okej? Okay? Edhe seks duhet bësh, qikë Tani, ti athe si këshilti? Si këshil, si këshil. Se ti që po kupton? Tani, po shikoj këtu që shumë e kontraktuar. Shumë e kontraktuar. Po? Të tregojnë që nuk e njohë që s'ka dashur. Nuk e kam shumë dashuri. A gjeta? Duhet t'jesh më e lirshme me papat. Po si mund të ndikoj në postur, kryera marrëdhënieve? Wow. Po në postur të postur të bukur, s'bën edhe marrëdhënie të bukur. A, postura ndimon marrëdhënie? Pa tjetër. Ushtrimet si do i bëni? Ja, nuk e ti. Se ti ke për dhe bebi. Nuk të del asgjë, mos ke merak. Shtrije këmbën? Okej. Duron? Ju premtoj që në fund që do bëj balet. Në fund do bëj balet? Po. Tani linjat i ka, linja trupore. Po, duam pun. Okej, shteti më ki siguri. Rria relax, krahat këtu nuk të delasë në një gjë. Shumë rehat jam. Ne pam shumë gjëra aty më parë. Po. Rria e lirshme unë do të bëti të ndje shumë i do më kërkosh vetë. Okej? Për efekt kohë, unë po mundohem që të rilishme, lishme. Ndjeve një kërcitje besoja? Më kërcasin, në zakonisht... Tani ndjeve kërcitje, okej. Okay. Ka vështirësi, ka ma në fakt duhet viktu. Okej, okay? Po unë dhe me një ushtrim tjetër do arri që këri me lishme, diri. Ke dhimbje? Ndërkohë që sa të varosh këtë ushtrim, Ana, a kemi pastaj mundësi ndonjë që të bëjmë diçka ta të jetë në këmbë? Po. Po të jetë në këmbë dashuria, po e kuptoj. Dashuria të jetë në këmbë, të shikojmë diçka për shembull në qendrim, se për shembull në fillim duhej, unë tani po punoj dhe po i rregulloj pe trupin që ishte nuk ishte në formë të mirë. Tani, më përpara ishte te gjuri, tani ne çuam këtu, ëh, ke vështirësi? Jo. Dashuri, bravo. Do të thonë në kaq pak sekonda vjen. Po. Ja. Nuk po të vras, po është e këndshme edhe goditja që bëjnë i dhe muskë. Unë dua që ti t'i japësh edhe 2-3 këshilla ndërko. Po, pa tjetër. Kjo duhet të bëj shumë stretching. Unë e them gjithmonë dhe kur më vinë klient, se unë zdo përdor fjallën pacient, me probleme, u them, e di se keni trupin, që së ndimoni atë. Në kushet e shpisë, që e thonë dhejmi në palestër. Kemi shumë ambient dhe në krevat mund të bëjmë. Ka mënyra shumë të thjeshta. Unë shikoj që njerëzit nuk kujdesen më shëndetin e tyre. Trupi jonë fletë. Ne themi që truri komandon trupin. Por të atini e sigurt që trupi komandon trupin, për të vetë më rasyus të kumëri është në mëngjes, ndjen këm të fryra, sy të fryra dhe trupi fletë. Ne e injorojmë, nuk e dëgjojmë. A i ne e komunikon, gjitha të farë? Të gjitha, po ne nuk e dëgjojmë. Dhe thjesht, vetëm ushtrimet, do flasë unë shikoj këtu që kam gratë e moshës së monizmit, në embani mund t'i bënim zborin e? O, si se mbajnë më në? Po gjimnastikën e mëngjezit, vetëm ato të bëni, do jemi shumë mirë bashkë. Gjimnastikën e mëngjezit, po, në ushtrime. Vjedhni jetës 5 minuta, ju kësilloj. 5 minuta në mëngjez, po t'i bëjmë ato. Okej, okay, kemi punë bashkë. Pas ka shumë punë më duket mua. Po, për t'i e cik gjurin. Për të thyë vendose këtu si ku dashuria, vjen. Kjo duhet vikë këtu dashuri. Mis po, me këngë, do në që duhet bërë videoklipe. Po që qa do t'i bëjë dashuri, se du duhet rokisni tani, ja? Qa do bësh? Si ku do vi? Ndrave këmbë. Ju premtova që do t'i bëja balet tani, ja? Dhe po. Imagino që unë jam e pas kërcuar, shif ku jam. Vete me dy gishta e kam. Okej, do më bësh dhe një të bukurit do të bësh, jam e sigur që do të bësh. Vendosi duar të të këmë të mija, për që të rohat të mjebë duar, me frimari e ngrije, su ke problem. Ngrije, ngrije u sa mund e shti. Hop, hop, mua ma le fortën, gjithë me këmët, bëshet i këtu fort. Fort, kapi duar të mu, kapi duar të mu atë fort. Këmët bëshet i gjujtë e mija, mos ki frikë. A, s'ka bërë gjimnastik, do të bëj unë që të bëj gjimnastik e tjetër.
Jo, jo, fare, mbështeti gjujnë të kun. Rielishme, rielishme, krate apur. Krate, mbështeti fort, tu, okay. Tu i ke bazë, mendo se jam takat. Këpucët, si mangus me taka. Okej. Okay. I bërë një duartë rokitje, se arriti t'i bëj. Bravo! Në vetëm 15 minuta, mundet të bëje mrekullira, ta bëje të bënd të balet, dashurin. Tani dashuri, që uaj, ajte t'ja marim për mbi të pelen, dhe mu. Dhe tani është për të kënduar kënga dhe për kërcyer. Të falenderoj. Unë ju falenderoj shumë, si bëhet falenderimi tani në... Ne, kur jemi, kur mbarojmë, jemi këtu. Por nuk i dhash të gjitha se ne dalim në fund të masajit, dalim me yoga, dhe që të dyja jemi këtu dhe falenderojmë njëra tjetërën. Mua, nuk mu duk që dashuria fali shumë besim, më ishte... E shumë e kontraktuar. Ajo është nga gjenda shpirtërore që unë fola pak më parë. Që? Duhet shlirohet njërë nga brënda, që të japi rezultat nga jashtë. Çfarë tregon kjo gjendje shpirtërore? Ka grumullime, ka grumullime. Tjetër është do dashuria të kryej, do të bëj, por ka mundësi ti bëj, ka brënda dhe ka taposur. Ne ato do t'i shpërthejmë, do t'i realizojë, do dalë akoma më e mira. Çfarë ke taposur? Shpresoj të 30-tave kjo të ketë gjërat më të bukura, trupë të bukur, këngëtarë me emër. Ti pse kështu? Ke vënë kapak, tapa, pse? Edhe vajzë me dashur. Po. Faleminderit shumë e mirë. Ju faleminderit. Ju falenderoj unë që ju kisha dashurinë tuaj. Suksese në rrugën tënde, anën që ishte në këto minuta me neve. Pas publicitetit, unë do t'ju prezantoj me diçka tjetër, se ka ulje, ulje, ulje të mëdhaja në La Hall.